Pas vendimit të presidentit Joe Biden që të gjithë persona që shkelin marrëveshjen e Ohrit dhe të Prispës të futen në listën e zezë të personave të padëshirueshëm nga Amerika, zëvendës kryeministri Lupcho Nikolovski ka deklaruar se ky vendim i Bidenit është porosi për ata që bllokojnë proceset integruese të Maqedonisë së Veriut. Sipas Nikolovskit, SBA-t kanë mbështetur fort këto dy marrëveshje dhe siç shtoi, jo rastësisht vjen ky vendim nga Biden. Qytetarët kanë vendos të qëndrojnë prapa marveshjes së Ohrit dhe Prespës dhe ato janë themelet e kësaj rrugë të re, e kësaj shoqërie të re të transformuar me marrëdhënie ndërretnike stabile e orientuar drejt përparimit, integrimit dhe mendoj se kjo është porosi për të gjitha ata që i bllokojnë dhe duan t'i bllokojnë të gjitha proceset në shtet. Ndërka që dhe për kundur porosisë së Bidenit vëmëro të pëmënim betet kundur marveshjes së Prespës, deputeti Antonio Miloshovski për Slobodën Peçat ka thënë se bëhet fjalë për kornis e cila definohet periodikisht dhe me të cilën SBA i mbron interesat e saj nacionale. Vëmëro DPMN si parti ka detyrim dhe obligim që t'imbroj interesat nacionale dhe shtetrore. Qëndrimi vëmëro DPMN për marveshjen e Prespës është si në vijim. Vëmëro DPMN nuk ka marrë pjesë në bisedimet, krijimin dhe sjelljen e asaj në kuvend dhe në implementimin e saj. I njëjti është asimetrik dhe në kundërshtim me interesat nacionale. Ndërsa si pas ti në listën e zezë të SBA-ve do të gjenden gjysma e qeverisë së Zoran Zaevit, po ashtu edhe partia e Majta në komunikatën e partisë kanë shkruar se marrëveshja e Prespës dhe e Ohrit janë pjesë politikës së jashtme imperialistike të SBA-s, e cila operon me shtypje, sankcione, intervenime kërcënuese dhe ushtarake, dhunë politike.